ku më përgatit fli, vet e pata këshirë për YouTube-ës, edhe kur janisa më përgatit momi edhe në mbërtit kësë kime mujt, për kur dul, dul shumë e shishme. Po ka rase edhe për bajramun e qes baklova, do gjill që bon, do mish, unë du të me provu njerë, mish qingjit e kini aty që e simbolizon edhe restaurantin ton. Kur është mish qingjit në anën tjetër? Qeti, po, po. Se nuk e posh dhe rjati. Ku dur aty, dishka që këm përgatit ma interesant, ka qenë, adisht mush ma trej pak, këm përgatit fli, vet e pata këshirë për YouTube-ës, edhe e kena një furë, do me thonë drunit, e cile i banë taman sikur mesaj. Edhe kërja njësa më përgatit momi edhe në mbërtit kësë kime mujt, po kur dul, dul shumë e shishme. Po ka rase edhe për bajramun e qes baklova, bajrami qenë. Ma baklova klasike kështu? Po, po, tradicionale, me momin, me gjyshe një qes. Edhe krejt që ditën, do me thonë, se këto dije që kanë ma shumë pun pak. Po, sa ko marin për ty, për shembul, një baklov? Një baklov, ta është me bo, do në dy orë. Po pjekja pasajnë varët që ki edhe furën, s'po dinë është anja 4-5 orë, që shtonë dishka. Mirë, për ty personalisht, cila shijet për... E përvan ushqimin të ndërisa i tuk e përgatit? Po kjo është e mira janë mui me thonë, se asë qështë i baj për veti, qështë më pëlqen mu, ashtu e shërbej klientit. Se kam shijen shumë të mirë në ashtadin, edhe ka shumë raset rolla që thot në klient, në i sen, në i kritik. Shumë raset rolla ka. Gjdo sen, unë të regova që del për kuzhinës, unë e kam e provu njerë. Gjdo gjill që bon, gjdo mish, unë e du të me provu njerë. Ani me mja që... Po shijet që ka qef me provu, gjdo sen. Po pak edhe... Andi, sa për jak ti e pëti në vendi ku punan? Po, alone me vlovin jam dolan pej... Me thonë pej më nxjesi dhej kur të ambyllim jam gjdo dit aty edhe këna shta ka ndiku pak që me qenë pak ma t'lidhur edhe nuk kena në diferencë t'mallë në mosh. Po, këti ja ka desht ma shumë këtë pjesën e kuzhinës, na qëka t'mujmë me ndimujmë, diçka po kjo gjithë e ka atë rolin kresur. Për qëka ndimujmë ma shumë të? Po, ndimujmë qëto ushime që kanë pak ma t'leta i bojmë gjdo kusha, po këtonë aty që nuk e lojmë veç këto, ama kur janë qëto pite, qëto sene, shumica kërkush nuk din kë i merë i bënë. Edhe këpi ketëve shijëve shka i bënë, shkam që ditë ma shumë të që e bënë, dhe me thonë, pej filimi dhe i në fund, e bënë që su gjukën e shpisë edhe shetë me kilogram. I ka një 2-3 punëtorë që indimojnë, po kjo është aty të përzimja të kejtë ato. Sa është fështirë? Fështirë pak procedurën se për gjitha ta që nuk e din si bë su gjukë. Po, fështirë është, më i me thonë shumë, nëse për punë ka shumë punë, se duhet mja... Ma shumë se baklavoja vë jo? Ma shumë, ma shumë, normal, shumë ma shumë ka punë. Po na bojmë taman tradicional, vetëm krypë, spes shtypën, që i thëmi ne, edhe pak bojamja që jesin, shumë pak adin, sa për më kuqë pak. Pastaj është procedurja përzimjës që ka me masa mdoja mishkina, pastaj është procedurja e mushjes, ajo shumë procedurë rënë, ka shumë procedurë së gjukë, po ju ka pëlqyjë, ta që kena prusë sigurisi, ju ka pëlqyjë gjithëve, edhe përgatisim shumë shpesh. Sa mundat më së gjukë, i përgatit më mirë, a do njësi prej Prizrenit, a vë Gjakova? Si kom provu, vëlla Gjakova, së shmi me thonë shumë shatë mjetë, matë mjera. Matë mjetë, matë mjera. Po, gjithë kushe ka atë aspektin e vetë që i banë.